që të shkoj, e që ditë në, dyshin zoqë të madhi, nuk në bërra ka. Dyshin e tam dyshin, si kur nuk e di, u shkojnë Kosovarë, se në Kosovë kry. Dyshin e tam dyshin, si kur nuk e di, u shkojnë Kosovarë, se në Kosovë kry. Dhe të të shkojnë, dita më bërë këtë natë, dyshin vajtë të dërëtik, nuk me lëmërë ka. Dyshin e tonë pysin, si kur nuk e di, u shkojnë në që natët, së në që në bëjë. Dyshin e tonë pysin, si kur nuk e di, u shkojnë në që natët, së në që në bëjë. Këtën gjitën, e që ditë na, në pysin zoqë të madit, nuk me lëmërë ka. Në pysin e tonë pysin, si kur nuk të di, u shkojnë të të varë, se në të të në pi. Në pysin e tonë pysin, si kur nuk të di, u shkojnë të shëlarë, se në të shëlarë. Do të veprojmë kështu. Ditën do të më shefim në përmiqe lësho, në mramje do të utojmë. Duhet kemi shumë kujdes, sidomos kur t'ja aprovemi kufinjit. Po thua se nuk mundemi me traktora. Për një dit ju kishim qitë ndrejre. E, ma ndrej. Jo, kurse si. Rrugët janë përplot me patrullat policisë. Do t'na ndalin me njëherë, pa mbrit në stan tërk. E ku është Mitrovica Peja Rugova me traktor kurse si? Ka të drejt. E vetë një mënyrë është që ditën të fshihemi e të pushojmë kurse nata të otojmë. Por e kam një propozit. Të mos bëhë një kalabalok. Sa më pak të jemi më lehtë, dhe përdojmë sepse më pak u bje në sy. Ashtu me ndoj edhe unë. Vetëm ju dy, edhe unë. Unë do t'ju përcjellë dherën koshtën, pasta ju marrë në dorë ata trugoves. Ju qesim për të rikufinit në Shqipni. Kështu e kemi bar plan. Atat koshutanit i njohin shtigjet, e njohin teren, e din orarin e patrullave të policisë, kështu që nuk do të ketë problem. Na ke njëra në kontakt me atat koshutanit, po mendoj me njerëzi që do të na qesim për të rikufinit. Nuk ka nevoj për kur farë kontakti. Ne edhe për para kemi vepru kështu. Është rrugë shumë e sigurt dhe nuk do të ketë kur farë problemi. Vështërsi mund të ndalit dersa të arrim drele, apo në shkel, pastaj shto që do tjetë e letë. Ky plan mund të realizohet, por është një problem tjetër. Unë, doktor, nuk du t'hiku me juve. Stim, s'ka po fletë kështu? Nuk mundem, doktor. Nuk mund të alërshqime. Unë të kuptoj, por është rrezik, bile tepër kemi qëndruar këtu. Koha është të ndrojnë vendin. Orë që di që endës të ka ndrojnë gjurë. Të di se po rezikojmë të fshatin, po rezikojmë të njërës. E di. Atër për e bëjmë kështu. Për ndrojnë vendin, por për më shqipim këtu dikune për shrodrat e shores bajgores. O nuk mund të lërështi për vetu, vetu mu më ka më kuptonim. Islim për vojzin, skepë se mërzi. Ajo këtu është si në shtëpinë vetë. Ljuhën me fmitë tonë, shkojnë shkollë me ta, edhe për ty ka vend mja, ti poshe edhe vetë. Por, po frigohen për ty, se sa për mu shkanë shka në bojnë, jo. Por, unë mund t'ju them, ka halë musafirë, unë e kam pritë si mikë djetër, pra me nëse vendosë të metrësh këtu, je i mirë se, njështë ardhër, si, o si nuk kene vojtë asë jetosh për borë.
Te ke të guem jatë borin dhe bojarin të ndërë. Nuk kemi që farë diskutojnë, do t'ikim se bashku dhe pik. Vajza mbetet këtu, kur se ne dy bashkë për t'i kufirë. Ashtu. Si të nërmenje, të nisim i sonte apo nesën broma? Më mirë është të nisim i nesën broma. Më kanë thënë se dia dhe sot ka pas shumë polis në tunelin e parë dhe në stanë tërë. Dje në tregun e Mitrovicës, policia ka bë kërdi. Duhet të presim sa të tërhiqen, pasi që gjendja është shumë e tensionuar pas vrasjes e ati policin në Shqipërit. Edhon mendoj se më mirë të nisim i nesën broma. Më do të kohë që aspegoj Shqipës të abindi disi. Pra, nesën broma po nisim i. Nuk ka nevoj as kush në fshat të di për planet tonë. Ku të dim ne? Sa më pak njerës që din për ne, as më mirë dhe për ta. Këtu vërdo kur policia do di, për këtë të mos kemi kur par iluzioni. Pak kush e di se edhe jeni këtu. Ata mendojnë se ka herë këni shku në Prishtinë. Po po, si të mos për ty, doktor, zdin as gjë. Pishtimin mund të ketë parë ndo kush duke shetit me vajzë. Po për ty se di as kush se... Ende jetë. Kjo nuk ndron asgjë, mjafton që kanë parë vizdimin. Prandaj të kemi kujdes edhe sonte nesër. Vajzën e t'halon. Dargoj e vajzën për vedit. Shqipe, shko shqipe, shko në shqipe, hashko shqipe, shqipe, shko shqipe, hashko shqipe. Shqipe, kuton shqipe. Shqipe, kuton shqipe. Shkojmë në fshat e marrim edhe doktorin. Doktori, këtu nuk ka kur farë doktori, zëtër. Ti plak mos më shqit mend. E di ti fort mirë se për cilin doktore kam fjallin unë. Ku është njeri ju që ka ardhë bashkë me bislimin këtu? Bislimin e zumë. E laj tjetëri, doktori, këtu diku duhet të jetë. A mund t'ju pysë, zëtëri, përse e bërgosh një bislimin? Ti, sikur, nuk e di sepse, a? Pisimi është mësafirim. E mësafirit të ne është i shajtë. Tu ta di pse e burgos një pisimi. Aj shumë po të dhim se të mësafiri? E kemi tradit të mërojmë mësafirin. Pa marë pasysh se cili është. Të ma mërë një mësafirin nga oda. Ma mërë një fytyrën. Ma korit një vajakun. Ashtu, e që mos të korisim o gjakun, dhe të marrim edhe ty, edhe të gjithë juve. Pra, unë nuk kam shumë kohë, nuk kam as durim. Shqyqoni, bura, na dim me siguri se doktori është këtu diku. Dhe unë nuk mund të kthehem bate. Nuk guzoj. A ish kriminel. E ka vra inspektorin e policis dhe unë duhet të arrestoj. Si po e ban?
mire me vesh si burat. Ju me kalzoni ku është doktori, e unë ju liroj të gjithve. Si thua ti shok? Pse me hongër në krejt fshati vetëm për një njeri? Unë nuk di gjazët një. Sikur që e shihni, fshatin e kemi rrethu. Edhe krah me pasaj doktori uj nuk mund të kalu. Pse nuk e shpëtoni veten dhe familjit e juja? Ne doktorin gjithsesi do të kapim. Por mandej për ju do të bëhet vonë. Tepër vonë. Unë e kuptoj se ju nuk e keni ditë se kush është doktori dhe çka ka bëj. Ju ka arë si mik dhe ju e keni pranu në odë. Por ai dhe Bislimi janë kriminel, janë vrasës. E kanë vra inspektorin e policisë dhe ju nuk keni arsye që t'i mbroni. Vagdeto? Gore u shumarku. Doktorin e kapim. Ishte veshur si bari i deleve. Po njerëzit e mi e kapim. Kapetane! Vina stavit e Sarado. Svaki pedalove zemlje mora biti pretresen. Ne birajte sredstva samo da nađete skriveno oružje. Razumem. Stupi. Idemo. Napred. Hajde, stari. Ti do të vesh me mua. Me automobilin tim. Ti je musafiri im special. Përçafoj edhe tregoj se me nuk do të shihni kur. Shqipe. Mamë që përre. Mamë. Bajja të leje. Më përshme po këthejmë prapë. Të kam thënë? Te e përgjit nuk ndajem i kur. Shkoj. Shkoj. E shese e ka pas punë asaj. Oh,
Fijel de jo. On. Po. Sici po eșe. Gjavja. Por Stefan. Vloj. Nu po kuptan. E kuptan, e kuptan. Unë dhe Stefani jemi vlezër. Bines. Pra, dy. Por tash kam vetër vetër. Stefani në vrave tim. Mës në bringos kjo punë. Unë jam polic, jam profesionist. Dhe çdo detyrë që më besohet e kryj me korrektësi dhe pa emocione. Emocionet e mia personale nuk do të ndikojnë as pak në sqarimin e këtij rasti. Pra, ti e ke vrarë polic. Pra po ja filloj. Kemi shumë punë. Ne kemi sjell të lashe me ata shatarët. Pislim Krasniqi. Pse? Pse e vrat inspektorin e policisë? Bashkim, bashkim, kishin zënë Bislimin dhe doktorin. Kusht të thamë? Televizioni Beogradit, lemëroj. Thanë se tërë pshati është rejtuar, kishin burgosër shumë shatarë, tërë ajo anë blokatë plotë të policisësht. Në kishin vrokem? Nuk e di, nuk thanë asgjë. Vetëm thanë se po i kërkojnë armët e fshehurat të cilat si pas tyre sigurisht ekzistojnë. Bashkim, merë i lidhjë dhe ikni me njëherë. Nuk ka nevoj të ikim, ojnë. Ne nuk kemi lidhje me këta. Ti po u beson? Mas e pas kanë kapë doktorin edhe Bislimin. Ne nuk jemi në rrezik. Jetë mirë të ata që ka i pas ka gjithë. Po brengosim për Shqipën. Kush e di se ku gjende tash? Nuk ka nevoj. Mi është ajo. Sigurisht është në fshat dikun. Unë po e gjej i lirin, po shkajt e Bajrami, po prisë edhe te se shka me bo. Si të në frutaj. Kur i pas kanë kapë? Nuk e di televizion një tha që dje, po e të besoju. Nuk ka nevoj të gënjejnë. Bashkit, po frigohem për ju të dy. Nuk e nevojë nën të frigosh. Ne nuk kemi lidhje me këtë punë. Për ndryshe nuk do të na kishin liruar nga burgu. Unë po dalë në qytet. Po shoh se çka ka të re, pastaj do të kthehet. Nuk vonohet. Shatarët kjeri liruar. Ndërsa edhe me juve si duket do të kemë procedurën e shkurtër. Po ju besojmë se nuk keni ditë se kemë po e strahanë. Prandaj edhe me juve për të tonë procedurën. Shatin tua e kemi pastisë në tërsi dhe që them se armë nuk gjendë. Kjo është rëtham lehtësu se për ju, tash për tash, sepse ende besojmë se ju veqë të atë kemi armë dhe i kemi të fshemë për atikon. Asad, doktor. Azume. Andaj, edhe më tutje do t'jeni në pikqyrën tonë. A do një të shtoni diqka? Bislimin e kam pranu në odë. Si nik t'vjetër. Moti nuk jeni po. Unë nuk e kam ditë se atë e njek policia. Sepse, as kush, nuk na ka folë as një fjallë për këtë punë. Mandej,
Erdhe dhe doktori dhe atë e pranohet si mik, apo? Vaj edhe me doktorin keni jaranit vjetër. Në kanë ndimu shpesher, kur keni pas nevojë në spital. E ti? Ti si u gjinde me ta? Unë? Po. Rastisht. Syllën e kam pëshi. Kam nejt me ta notë, të ju thash edhe tje. Por nuk i kam pyt se kush janë. Nuk e kemi zakon të i besim se pyt kush janë dhe sa do të rinë. Jini fshatar, jetoni lartë në bjeshë. I kuptoj nga detet i zakonit tuaj. Por edhe ju duhet të adaptoni. Ti ndërën e adetet e zakonet e të mos e përën një se i cilin që ju tërket me dhejnë. Këqën e punën të uaj. Punën i tokë. Rojën i magtin. E në punët e shtetit mos e përzini. Tash do të shkoni poshtë dhe do t'i nënshkrua një deklaratën të uaj. Lezojnë më parë, e pasta i nënshkrujnë. Dhe ta dini, sa herë që keni punë me organet e shtetit, ju dueni vetëm të vërtetë. Dhe nuk do të keni kur përpasojë. Ne jemi shtet. E shtetit intereson vetëm e vërtetë. Shkon! Ajde se s'ju koqio! Ramadan Kovacica. A po? Po. Ramadan. Tri ditë të këmi lënë të pushosh dhe të koncentrosh. E Beslimin përthuj se mbaruam bisedën dhe të them sa për informim, a i pranoj të gjitha. Morë i mirë është Beslim. Shoqin se ka. Ndjej letësi kër kam punë me intelektual. Do të na thua shtë gjitha si kurse Bislimi? Po, gjitha do t'i thua. Mirë, por nga dalë dhe meron. Po, po, nga dalë dhe gjitha meron. Si janë se në më ardhë, njo ka njo për i Prishtinë. E kam di se do t'na pjellë një dhejqë. Se u bom, kozja kalabla. Pa ju një thash këtynit përrezit, se i kam 18 copa dhe. Dhe mas 3 dite, unë e shita një atë 3 copa. E kur erdhen ta doktor e gjove, i numërun e dolen 15. Delet e mija janë shnosha vabaj. Për qëka përna fleti? Për dele? Për delet e minja dhe? Ta kre marrë me mamë, kush i bashkë pas ka pështjeluqe? A i pas ka pështjeluqe, është pështjelan si malë. A i... Po i t'i vjedhë delet e, t'i vjedhë dhe kinxat e, besa hinë edhe në të rishtë edhe njatën t'i mjedhë dhe gju. Besa dhe bënë bjese, kur mi punë se ka bo? Ja, doktor. Mjeftë se të provatë. E, doktor. Doktori, delet e mija nuk i ka kontrolu. Veq i këshyri një herë, edhe shkoj.
Para një 2-3 vjetë, kur ju ka cmu një herë një dele syles, aja thiri doktorin e gjonë, e unë i thash, po asy, mos e thirë doktorin, pra se këta nuk marrin vesh me i këshirë dhe. E atëherë, erë doktori, a i mu nuk e më dëgjoj, e ja dha deleve një kani inekci. E s'ka boni atëherë të vaki, mas një 7-8 dite. E sëpën sëllës një 7-8 sopada. Po fletë për dele për djallin e musës. Po te, për djallin e musës. Po për djallin e musës, Gjelil. Ja, doktor. Ke kohë kur do t'aluash rodin e idiotit. Ka i nuk në përgjigjesh në pytjit tona. Mirë dhe, unë do të përgjigjem dhe shta. Ndisha. Këqin ke idiot? Doktor, pse na detyron të përdorim mjete dhe metoda tjera? Nëse me këtë mendon t'i ke shpytjive tona, forte ke gabim. Pse u vra inspektori? Mos vra? Madre? Pa kur pas ka bova fikjo? Mas t'luani me dorimin tim. Kush ju ka angazhuar t'a vrit një inspektori? Ha? E ka për te Bislimja, po? Ishte dikur pas dreke. Ja, mare, s'far pas dreke. Po njot ka qenë edhe kogjavun. Dim se ka qenë dit. Ja, mërë. Nëse ka qenë nalë, si qëtu atë. Atëherë, pse erdi inspektori a gjivon të Bislimi? Ja, mërë, s'far Bislimi. Bislimi alo s'ka parën ka tundin tonë. Hë, kjo ka ndollë. Për, lejë qeni, e unë dolla me këshyrë qka ka ndollë, kur e pashë derën e të rishë të sqelë. Bële! Da vedete Bislima. Kjo loje jotja nuk do t'nasil, për far do bije. Paj drejt e ki, kush ja u ka pa harin lojnë? Ma thore dhe këtë. Pse? Pse ndërot emrin duaj? Kjo emri juaj konspirativ. Paj kemër ilegal. Tham drejten, pa më thuj edhe i herë se nuk mora vërsh bashkëmije. Emri juaj konspirativ është emër ilegal, apo? Nuk e njo. Edhe pasha zotin kur nuk e kam njo. Se i tham? Bisri. Urdrova të të sjelin edhe ty që të shofish se qëfar qëpacin e ka përgatitur doktori. Urdrova dhe vazhdoj. Po vazhdoj, po nuk po di i kust. Ky doktori juaj është duke luajtur për mrekulli rolin e idiotit. Ky doktori? Ky? Nuk është doktori. Keni kapë njëri në gabuar. Nuk është doktori? Po dhe, kjo nuk është doktori. Ti nuk je Bislimi. Inspektori nuk është vrarë. E dini, e kam ditë se do të kemë fund të vështirë me ju e dëve. Jene intelektual, e kine bërë vepre, jeni të vendishët për te. Për më te për kam pritë se do të kemë dialog dhe pikpamjeve tuaja politike. Por, pas kam ka buar. E që në kërit kriminell, si që do kriminell tjetër? Unë kriminell nuk jam. Inspektore kam vra, po kriminell nuk jam. Por nuk më të reguat pëse.
Pse e vrat inspektore? E vrava sepse njeriu i ti ma ka vra shpatin. E ka vra djale 12 vjeçare. E vrava qëta fmire. Inspektore nuk e ka vra djale. E ka vra njeriu i ti. E kë e ka përkra. Do thot e ke vra për akmarri. Që të nxirësh gjakun e djalit. Apo jo? Po pajtimi gjasjeve, falja gjakut, gjitha të tubime që i keni bërë për pajtimin e gjasjeve? Ajo e diqka tjetër. Shkaut gjakun nuk ja faljeve. E jo. Po mëndoni që veprën tuaj për i terroristit të sillin në ujrat e ahmaris, traditës dhe folklorit. Kohëve të fundit po sulmohen stacionet e policisë në për Kosovë. Këtë për e bën një organizatë e fort terrorist. Er ju dy? Ju dy jeni antar të asoj organizatë. Ti e doktor. Shpërthimet e shumë të adhe sumën të për stacionet e policisë nuk e bojmë repo i bërë ju vetë. Kjo është metodi juja. Po e bëni këte me qëllim që të ndyni luftën tonë paqësore. Po e bëni dhe po mundohëni që të justifikoni sjellit juja mizore dhe popullatës të parë matosur. Mendoni ju se bota nuk i dikta? Po e ti lomë këto gjëra dhe të shkoj me e radhë. Ti ke për cilë inspektorin deri të dera e pislimit, e pastaj i ke vu pas dhe ke befasuar, apo? Po, po. Plotësisht, po, Bislimi nuk del dhe për jashta. Se këta shëheri, kur vinë ka tonë, me nojnë se po dolem jashtë, i hanë arrufa. E, da. Pajtone me fatin se keni kapë një rinë e kapuar. Ti mbylle dhe mos folë pa të bytë. Për ne, kjo është doktori. Ashtu? Atëherë po ju kuptoj. Masë nuk i keni kopë doktorin e vërtet, atëherë çdo fshatar i Burgosër është i mirë se ardhur. E nësë është i gjymt mentalisht, aq më mirë. Pse nuk përvërtetoni identitetin e ti? Kjo është punë lehtë. Këshillët e duat e menxura ruaj për veti. Unë këtë komedi mund të ndërprej shumë letë. Për s'ka po flasin ta që po përmenin shtu veç doktora. Po thonë, Ramadan, që ti je doktori. Unë doktori? Oh, po unë me patin, doktor, nuk i kisha rru i tele. Po jo, i kisha shnosht njerdi. Uzmi rrug idiota, i otë veti gëtove. Suoqava i gaso stalim selacima da znamo na čemu smo. Razumem. Hajde, doktor, ti, ustaj! Hajde, doktor, se presit pacijenta. Mislim, prite, mos shko pa mu. Hajde. Vazhdo. On ka mu të reshti. Dhe t'u letë të ropatin me këtë njeri të gjorë. Dhe t'u mendoni se kjo është doktori. Po më vje mirë që pas ka një doktori. Por nuk mund të lejoj që t'a pësoj kjo njeri të gjorë. Dhe rrëth vrasës e inspektorit i sqaruam të gjitha. Por në kam vetur edhe pa sqaruar edhe pjesa tjetër. Kush ju ka angazhuar që t'a vrit një inspektorit? Askush nuk na ka angazhuar. Kuptreni një herë se nuk existon kur për organizate. Askus nga ka dhënë kur për dityre. Inspektore ka mëra unë me që mështë ahmire. Doktori rrasisht ka qëllu aty. Bile edhe ka qenë në rezik. Ka qenë pjesëmarës pasiv. Por mua mos i të kene përmend të arrasën e doktorin e të mos lërë kur për dëshmitari pas veti. A diri, ka mund të arras doktorin me revolë inspektorit e ju pas të mendoni se ata dy e kanë vrarë njëri tjetrin.
Pse na detyroni të përdorim metoda tjera? Jo mor të më mbyti si të tani. Por unë, pos të vërtetës, kam shlasen tjetër. Po përre se kam respektorin, që e duhet ju me tjetër? Si juris që je, ti din shumë mirë se me këtë punja hedhë vetë të litarin rëtë qafës. Unë e kam kryu veprën, edhe është e drejtë që unë t'apsoj. Dikush përna hedhë bomba në përqendrat e refugjat dhe nga Kroacia. Dikush përna vretë policët. Po i sërmon stacionet e policisë. Ka diqka këtu? Unë kisha pas dëshirë që vërtet të këtë diqka këtu. Por fatkesisht nuk ka asgjë. Këto për i bëni ju vetë. Kjo është metode jullë. Ashtu? Ti kishe pasër dëshirë që këto sulmi t'i bëjnë shqiptarët? Ta them të drejtën, po. Pse jo? E ashtu mjaftë t'u kemi të rrua. Pa t'veri dhe t'përnika. Ramadani nuk qenë ka doktori, a? Po qëmë doktori, mëne? Aja është Ramadani, vari i delën. Po pse nuk në thatë këtë ditën e parë? Nuk e kemi ditë. Ju në thatë se e keni kapë doktori, dhe ne mënduëm se vërtet e keni kapë. Po kur në thatë në është këtë doktori? Ramadani? Ne Ramadani në parë për të parën herë këtu të ju. Nuk e kemi ditë se e keni marë edhe Ramadani. Në regës. Pra që në kam bërë gabim. Po, doktori, ku mund të jetë aji? Qim që? Atër, të i ditë jemi këtu në burg me ju. Kur policia rëthoj fshatin tonë, u bë rëmuje marë. Kur na të vuhët në burin tim, doktori nuk ka qenë aty. Kjetër që na nuk dim. Dhe asë gjë tjetër, ha? E jo, pesë. Dini ju, dini. Dini ju shumë qka parë për në gënjeni. Po mëndoni të mashtroni i policinë. Por kjo thjeshtë është e pamundur. Pra, po ja fillojmë procedurën prej fillimit. Por ju në thesë që në lirurë. Thash, por edhe ju thët, se kine thëmë të vërtetën, e këndejna duhel se në pas kine gënyrë. Po mundoni të mashtroni policinë. Pra, ku është? Mislimi nuk është këtu. E ku mund të gjej? Më falni, po kush jeni ju që kërkoni Mislimin? Ose jeni ju nga policia, apo... Polici ju duke mund? Ku të di unë? A shumë vinë nga ju, sa që... Dhe gjë burë, unë i kuptoj juve shumë mirë, por ea dalim deri në qytet, ti takoj domiqe dhe ranat mi e t'ju bindë se nuk jam policë. Unë jam Selim Gashi.
Dje me liruan nga burgu i Pozharevcit. Kam qenë në burg për të njëjtën arsye si kurse dhe Rifati, vllau i Bislimit. Aq më tepër, Rifatin unë e kam vëndër. Motra ime e ndjerë ka qenë martuar për Rifatin. Shpatin e ndjerë dhe Shqipen i kam një pëmbes, fëmit e motrës. Që ka po fletë bre burë? Po, ja dhe fletlirimi im nga burë. T'lutem, s'ka nevoj. Masni t'lutem, masni. Hajde. Mirë se ke ardhë. Mirë se u gjeta. Urdani, ullin. Ani? Po si që ndron puna me Bislimin? Bislimin? Bislimi ka indika. Rifatin, por dhe mua na kanë torturuar shumë me vojë. Na thoshin se Bislimi kishte e paska vrarë një inspektor. Është vërtet kjo? E vërtet. Prandaj edhe nuk besova në fillim. Deri tashi në shtëpinë e Bislimit. Çka kam tashu? Po shihet edhe prej këtu. E gruaja e fëmijët e Bislimit, ata nuk janë në shtëpi? Gruaja i ka marrë fëmijët e ka shkuar me ta në fshat te baba i vet. E shqipja? Ku mund t'jetë ajo? Nuk e di. Po flitet se e ka strehua diku shokët e Bislimit. Por... Tregom një drejt. Është vajza gjalla jo. Paj, ma mërmeni se po. Sigurisht. Gjallë. Shtëpia Ahmetit? Po, po, Ahmetit. Urdhroni e lexojeni. Nuk po kuptoj. Ja, edhe letër njoftimi ti. Çka po ju duhet të tërë kjo lojë? Isha në shtëpinë e Bislimit dhe i zoti i shtëpisë më mori për policë. Prandaj po veproj kështu, thash, ta shkurtojmë procedurën. Bukur, por të gjitha këto mund të jenë edhe falso. Ky mosbesim juaj është për çdo lëvdat. Unë jam Selim Gashi, daja i Shpatit dhe i Shqipës. Erdha të interesohem për Bislimin dhe për Shqipën. Si t'ju bim ndryshe? Nuk ka nevojë. Para një javë kuptova edhe unë se Shqipja kishte një dajë në burg. Urdhëroni dhe të rim brenda. A ka mundësi të rim këtu në kopsht? Mjaft kam qenë brenda. Po si, vetëm urdhëroni. E mbaruat burgun, apo... Më liruan. Më kapi një amnisti dhe më liruan. Ku e mbajtët burgun? Në Nish, në Beograd dhe në Pozharevcë. Po dhëndrin e juaj, babën e Shqipës e takuat atje dikon? Po si, dy vitet e fundit kemi qenë në burgun e Pozharevcit bashkë. Mua e dhëndrin tim në burgosën të njëjtën ditë dhe për të njëjtën arsye. Por atë e dënuan më shumë se sa mua. Kjo është vllau im, Iliri. Zotëriu është daja i Shqipës, Selim Gashi.
Kjo a i burgut, a? A i burgut. Erdo të interesohem për Bislimin e për Shqipën. Bislimin e kanë burgos para 2-3 ditve. Pse e burgosën? Bashk me një mik tonin, doktorin, e kam vrar një inspektor. Do të thotë qenë ka e vërtet. E vërtet, tash i kanë në dorë të dytë. E pas ka pasur punë atyre. Nuk dihet, ne kemi angazhuar Bajramin, avokatin tonë dhe të shohim. E Shqipja? Është gjallë jo? Ma thuani drejt. Po si gjallë është, e kemi sruar në një fshat. Unë kam ardhur ta marrë Shqipën. Shqipën e kemi streguar në një fshat në shalë të Bajgores. Kur të duash, ti shkojmë dhe e marrim. Besnik! Urdhno, baba! Shpëthire gjyshe. Në njerë, baba. Do t'i bëhet qefi nanës të takohet edhe me juve. Mirë më njëzi. Mirë më njëzi. Bashkëshortja ime, Shpresa. Kjo është daja i Shqipës, Zotriu. Gëzohem. Ju pas kanë liruar nga burgu? Po, zonjë, më liruan. Urime që nga bërë fort mirë, po sa qërisht për Shqipën. Nesën më njëzë do të shkoj e ta marë Shqipën. Kurse si, asë njëri nga ne nuk bënd të shkojmë në atë fshatë. Së pa ku jo edhe ndë një ditë. Hajde, nonë. Yeah. Hajde, nonë. Kjo është daja i Shqipës. Daja? A pas ka Shqipja daj? Ku ke qenë ti dëri tash? Kam qenë në burg, zonë. Në burg? Të gjithë në burg. Po, zotë. Mora guximin e erdha pa u lajmërua. Erdha t'ju a bëj një vizitë të shkurtër dhe t'ju falenderoj për të gjitha ato që keni bërë për fëmijët e motrës time. T'falemnderit, por nuk kemi bë asgjë të jashtëzakonshme. E dini si thoshte baba im ndjerë. Ka ardhur koha që ka fshatën e gojës të ndaj me ata që nuk kanë. Ndjes past. Kishte qenë buri rradh. Po ju zonjë, si jeni me shëndet? Unë? Kur i kam djemë të mirë, edhe unë jam mirë. Pse më thoni se nuk mund të shkoj e ta marrë Shqipën? Çka kanë të më bëjnë? Pasi më ka liruar nga burgu, është e natyrshme të shkoj e ta marrë vajzën e motrës time. Nuk e di. Në rastin e burgosë Bislimit dhe të doktorit, tëra të fshatë kanë tërturuar shumë. Nuk kanë lënë shtëpi pa e bastisur. Kanë rrah, kanë burgosur. Bile edhe gra e fëmijë kanë marrë në pyetje. Po flitet se ende fshati është i rrethuar. Mire ka Iliri, mos të ngutemi. Kryesore është se e dim se vajza është në duart të mira. Të ke fundit, ne duhet të shkojmë e ta marrim vajzën. Në regull, por më vjen keq. Jeni flijuar mjaft. Kur far flijimi, luft është kjo. Ne edhe ashtu dhe të pësëm. Shpati, Bislimi, Shqipja. Vetëm kanë qenë shkas për të na marrë pasurinë, për të na plaçkitur. Kur më lëshoj Beslimi Shqipën dorë, më tha, zoja dritë, ty dhe Zotit po alë në dorë këtë shpirë të vogël. Tash duhet të përqendrohemi rreth Beslimit. Duhet të bëjmë çmos që ta lirojmë. Puna e Beslimit pas ka marrë fund. Me siguri do t'i dënojnë me vdekje. Nuk dihet. Bajrami është optimist. Do t'i dënojnë, por ndoshta edhe jo më së rëndi. Do të mundohemi që me të holla t'i shpëtojmë. Nëse gjejmë diken në qarqe të larta që hanë rishvet, atëra ta shpëtuan. Do t'i shes dyqanet, të gjitha do t'i shes vetëm t'i nxjerrin njerëzit tanë. Të gjitha këtu jeni në gjendje t'i bëni për ta? Nuk na dhimbën as sa një fije shkrepse. Nuk lejojmë të na mbysin Bislimin dhe doktorin. Derisa kemi njerëz si ju, gjithsesi do të fitojmë. Zonja dritë, Izan, duhet të shkoj. Kurse si, ma par do të andreke, pas taj mund të shkoj. Nuk mundem, kam disa obligime. Duhet të vizitoj familjen e një shoku tim që kam betur në burg. Në regull, por nesër pa tjetër të na vini në drek. Faleminderit, zonjë. Ku mund të i gjejmë nëse na nevojiteni? Ja, këtu e keni adresën dhe numrin e telefonit. Zonjë, ditën e mirë. Ditën e mirë.
Ditën e mirë. Ditën e mirë. Nën, të bëj edhe ty një kafe. Jo, jo, s'po mund po shkoj pak të shtrim se s'jam diçka bashkë. Telefoni! Erdha. Ishte Bajrami në telefon. Tha të paraqitini më një herë në zyrën e tij. A nuk të tregoj pse? Po më tregoj. Tha doktorët nuk i kanë zënë. Nuk është e mundur. Edhe unë e pyeta a është e mundur, por ai më ktheu e mundur dhe e vërtetë. Kaluam këndej pari dhe thash të hym dhe që bëjmë një vizit. Si një zonja drit? Pas keni dal nga spitali? Urnoni, ulluni. Ju falem derit. Jemi në kalim e sipër. Si është bashkimi e cilë është diri? Ova je bashkim? Do shta ju të razuam pak. Për mereni këtë vizit si një vizit rasti. Si thuani ju vizit pajtini. Aq më tepër, jam e gatshëm t'ju ndihmoj për çka do qoftë. Mjaft keni përjetuar edhe ju. Dhe është koha ta shtrim dorën e pajtimit. Ju faleminderit. Ky është ai. Ai vetë. Jo, zonë. Jam ai. Jam vllau i ti. Jetoj në Beograd e tash më transferuan këtu tek ju. Miru pafsh. Ashtë e mundur. Ska tjetër. Se shifni se i njënë si veja ves. Bashkim, këtë e duhet të ablejmë. Dështë a kjo janë rëshvet. Së ma mërmendja. Kjo është profesionist. Kjo është kryesori. Dështë a këti i duhet t'i ofrojmë të hovër. Dështë a dhe për këtë nga bërë këtë vizit. Ndështë a. Por duhet se pari të bisedoj me Bajramin. Të shovim se qka përna thot edhe aji. E kytash? Hajde urdo. Jënë gjatë jeta. Jënë gjatë jeta. Unë jam prej Kovacite. Hajde urdo. Jënë gjatë jeta, djallë. Jënë gjatë jeta. Urdo ullu. Kemi të re, atje nga ju. A, mirë jemi tash, mirë. Mbrëm u largua policia nga fshati. Por unë erdha... Po flitet se doktorin nuk i kanë zënë. E jo, përse nuk e kanë zënë. U ka ikë në përduar. A i sigurt për këtë? Plotësisht. Dytë jemë të mi e kanë bërcilë për të i fshatë. Pasta edhe për të i bjeshve të nëmëra. Kështu më tha sot dhëndrin nga Mitrovica, sepse ata ishin në imura prej duarsi. Ska me doktorin. Doktori shpëtoj, po nga ka dal një problem tjetër. Vajzar, Shqipja nga ka humbur. Ju ka humbur? Qysh ka humbur? Nuk e di mas ne. Fnit po nga tregojnë se atë dit kur policia e futi Bislimin në automobil, ajo ka vrapuar pas tyre duke qartë. Si e qartë?
Para 3 dite. Sot është dita 4. Ne në fillim asje hetua mungesin e saj. Ishtë tërmuje madhe. Policia në gjdo kanë, në gjdo orë, në gjdo hapë. Ne në fillim menduam se ajo duhet të jetë në shtëpi Cyles, aty ku ka vendi. Ata Cyles mendonin se është dikun tjetër. Të nesër më vajtëm në polici dhe lajmëm rastë. Kërkum leje që dalim e ta gjejmë. Por ata nuk në lejua. Nëse e kanë zënë nata në bjeshkë, ata sigurisht e kanë coptuar uqit. Edhe jetimi shkrejt. Në një shpërndari nini për tërë fshata për ta kërkuar, për... Shkojmë edhe ne. Të marrën me automobilin dhe të dalim ta kërkojmë. Ku ta kërkojmë rë bashki? Për rrugëve. Në për rrugë, në për fshatë. Ti pysim njerëzit. Kalimtarë, ti pysim barinë. Si thua ta thërrasim edhe dajë në Shqipës. Ku ta gjejmë tash atë? Mjaft jemi ne të tre. Unë nuk përvi me ju. Jam me traktore, pastaj kam edhe një dy vetë me vetë. Por edhe ne do ta kërkojmë, nuk do të nalim se kërkuarit, por nga anë e lopin. Sepse ka mundësi, nësi ka kaluar bjeshket, tash mund të gjinë dikun në rrasht lopin. Në regull. Shpres! Unë po eci. Në regull, po nuk jo ofrom as një kafe të pakten. Ole e burë. Ka ko kur pim kafe. Kthenu tash. Miru pafshim. Miru pafshim. Ditre mirë. Miru pafshim. Ditre mirë. Kush ishte kjo që hiku kështu? Erdhe të na tregoj se pas ka humbur shqipja. Ka humbur shqipja? Prej asaj ditës që e kanë burgosur Bislimin, ajo më nuk gjendet në fshatë. Tjetër asgjë nuk din për të. E tash? E tash po dalim për kërkojmë rrugëve dhe fshatrave. Nëse vjen doja i Shqipës i tregon. O, Zot. Shpejti për ndonë djeli. Të kthehemi. Të kthehemi? Pa e gjithë. Dhe shte ka fjetur diku në pyllë. Shpejmë dhe të kërkojmë. Shqipe! Nëse gjykojmë realisht, aja se ka mund të ngri ka shlerë nga fshati saj. Kënd ta pysim, ka ta kërkojmë. Kthehemi në shtëpi, e pastaj shohim se çfarë mund të bëjmë.
Ashtu? Mori fond. Ne punën ton e mbaruar. Kemi mundur edhe ma parë të mbarujmë, por kohëfarësia jyti në bërë që të zhagitet pakës. Tash mund të bisedoj mirisht si njerëz të civilizuar. Si si mori fund. Por lirisht, rasti i të mbyllë. Ne nuk mund të shtojmë asë një pikë, asë edhe një presje. E kur ishim të pika, ta dish. Edhe ty do të vejmë pike nesër, dhe... kraj. Atë vajzën e vogër të vlau tënë, si e pa temre? Shqipe. Ajo, do të marim dhe do të dërgojmë në jetimore, në Beograd. Kam vetë jetime, apo jo? Ne nuk mund të lejmë atë rrugëve, pse... Nuk të përqen kjo ideja e kolegu tim? Qëka ka këtu të keqin? Men që taloj me rrugë dhe ti marri rrugët e këqia, ne e marrim dhe dërgojmë në jetimore. E edukojmë, e shkollojmë, e ndoshta gjendet edhe ndo një familje dhe e adaptojmë. Pra e nuk është një time, e ka babën e burgë, ka familje. Që e ka babën e burgë, ta dim ne, si mbaron puna ti. Por edhe nëse delin do një herë... Si ka në të vetë kjo? Si? Të talën në këtë mënyrë në mua. Nëse ti me ndonë se me po talëmi, atër ka pëllën në shto. Ta thamë këtë se të mos mërzit e shpërte. Të ta letësojmë sa do pakë. Por, ti nuk e nevoj me të lesua. Ti si heroj. Ti nesër dhe të desësh për Kosovën. Ta kam lakmi. E të vërtet ta kam lakmi. Sa kisha pas dëshirë dhe jemë në vendin të rëtë. Këta nuk mundesh. Nuk mundesh sepse Kosova nuk është atë lejojtë. Kosova është atë lejojmë dhe unë desë për ta. Ti je një huaj. Kosova është plot me varezat e herojve si ti. Ej, doktori, si e kishtë emrin e vërtet? Ska lidhe, ej. Në thët e i vetë emrin. Përse shpeti të takimi këtu? Po, po, i kimi rrave gjurë. Kurën e kurës. Kësë kje qenë gjendje të kapë në atit në fshatë, ta shëtë bërë. Dhe shpresoti. Por se shpejti do të kemi këtu, para vetit. A të një kur të të keni ju doktori para vetit? Kur t'ju ka pa juve? E t'kjo nuk dhe shkoj ljarët. Ne shqiptarët nuk ngutemi, por edhe nuk harojmë. A që aftë në qenë kaj doktori jëtë? Edhe më jartë, si sa që me ndani ju. Shpejt do të kuptoni, por do t'jetë vojtë. Odiga. Pasuaj. Ustaj. Ale. Edhe diçka të them. Tash masi përfundoj procesi jyt. Diçka po më mbetet shik. Po më mbetet shik që nuk ka mundësi që me dorën time të vras. Po ju kuptoj. Edhe nuk po më mbetet shik. Që nuk e qenë te vendat i votat, për ty pak janë të rëpërëma. Urnani. Mirdita. Mirdita. Shtëpia veqirit? Po, urnani. Unë jam Selim Gashi. Kam dalin nga burgu dhe erdhat ju përshëndes se ju tregoj se veqiri është mirë.
Mirë se ardhët. Mirë se vizit. Urnoni, hini mrenda. Përshëndetit e mija, zotri. Mirë se na keni ardhur. Mirë se u gjeta. Unë jam Selim. Selim Gashi. Kam ardhur ti përcjell përshëndetjet e babës tënde nga burgu. Më falni. Beqiri nuk më ka për me. Ka lindë kështu. Jo. Këte e ka nga helmimet. Kur ne i helmuan fëmijët në përshkolla, djalin tonë helmi e kapi në sy. Në fillim vetëm ju skuqën sytë, pastaj fillun edhe t'ilotojnë. Dhëmbje nuk kishte, por gradualisht filloj të humbë dhe të pamurit. Qëka po thonë mjekët? Shumë mjekë e kanë kontroluar, por ilaqin nuk ja gjetë. Shqitëm krejtë që ka patëm, e dërgumë edhe në Zagrebë, në Ljubljane, por kotë. Ti beti i verbët, umbi në botën e rësijës. E tash? Tash në përsi që kishtë nuk është mirë. Po humbët, po qkyqët. Arun që ka thët para 5 minutave. Kur bisedon ka lën prej temen e tem tjetër dhe formon konfuzion. Êshtë vështirë të përcjell njeri u mendimin e ti. Harron njerëz. Harron mua. Ndodhë që mes bisedes të më pytë. Kush je ti? Kush je unë? Ose ku gjendemi kështu? Apo ju vjen kush? Apo ju ndihmojnë me toj materialisht? Po, herë pas herë. Kur po i bën zemra Rahmet dikujt? Me te përfqit po në mbojnë me vitra. Këta tanet i kanë harruar organizatorët e demonstratave. Nuk kanë nevoj me për organizatorët e demonstratave. E nga një herë në duke të sa dhe burin tim të gjithë e kanë harruar. Dhe gjithë shokët e ti kanë dalë ka burgu. Edhe Beqiri, edhe 3 muaj e lirohet në burgu. Po, edhe 3 muaj. Ku do të vi i shkreti? Me qka do të merët? Po ku do të kapët? As pulë para deri nuk në kam betur. Po i dhem koka vazhdimisht. Vazhdimisht. E kanë nga të rahurit e policisë. Kanë frikë se dhe do të ambyrë se e kokë dhimbje e malkuar. Tua këndoj një këng? Të lutem shumë. Këtë këng ja kam kushtuar babit tim në burg. Ju nuk e dini, por unë babën e kam në burg. Ah, moj këng, o
kënga ime, meri krigët e flutura, për te muresh, për te grilash, në vesha ti i tingëlo. Ah, muj këng, o kënga ime, meri krigët e flutura, për te muresh, për te grilash, në vesha ti i tingëlo. Unë nërcira, ti në burgë, jeta ku në mbet. Kalojnë vitet, kalojnë stinet, ne shohim me det. Unë nërcira, ti në burgë, jeta ku në mbet. Kalojnë vitet, kalojnë stinet, ne shohim me det. Bravo, këndua ke shumë bukur. Kush jeni ju? Unë jam Selim Gafsh. Erdha t'i përcjell përshëndetjet e babes tënd nga burg. E keni takuar babën atje diku në burg? Po. 3 vjet kemi fjetur bashkë. Në një dhomë. A ka dhoma në burg? Po. Ka dhoma. Ka shtretër. Ka dritare. Nuk është burgu edhe që të mërshë, nuk është. Si është atje? Ju lejojnë të këndoni? Të shkruani poezi? Po, me lejojnë. A ka pëllumba në burg? Ka. Të gjithë janë të bahë. E kam ditë. Gjithmonë e paraftyroj babën në mes të pëllumbave të bahë. Zotit e bekoftë atje. Thank you.
soli Shqipen? E fshatari që është sot në mëngjes. Kur kishte gjetë? Nuk e di, para një ore soli. E ku është Shqipja tash? Po flenë, është shumë e raskapitur. A ban të di që ka përfestojmë në kështu sot? Përfestojmë këthimin e Shqipës në. Na duhet të shkojmë dhe ta marrim dajën e Shqipës. E kam lajmëruar unë, tash vjen. Po të servoj tash apo t'i presim Selimin dhe Bajram? Të presim edhe pak, ma ndaj e servon të nxet. Bajrami ka zakon dhe ashtu të vënohet. Mire, ke. Njësin puni dalë i rrugës duke ecë. Qka bët për Bislimin? A gjithë e diken që hapare? Zdi qka të them non, edhe kemi gjithë edhe se kemi gjithë. Apo lypin shumë pare për Bislimin? Nuk është njoj nën, por jenë më shumë. Mëse shumë ti duhet të paguim njërin në Beograd. E pastaj kemi edhe dy këtu në Prishtinë. Të shofim. Dhe ju u besoni se e lirojnë Beslimin? Nuk e besojmë nën që do t'a lirojnë, por se do t'a denojnë më pak, do t'a denojnë me vdekje. Kjo është me rëndësi. Tyne nuk u besohet. Ata që e shajnë djelit, që e shajnë zotin, ata që e shajnë bukën që e hanë, ata që e shajnë fmiu në djetë, atyne nuk u besohet. Bash zotin nën, ku i more këto fjallë kaqë të menqura? Ku nuk e kemi ndëgjuar? Mi ka thonë Anton Qeta, dhe mire ka pas. Besnik, shko ba bjerë me cigaret e tavolina e telefonit. Nuk u besoj mas neoj nën, por nuk jemi në pjetër rrugdalje. Unë jam optimist. Këta i dojnë shumë parat, e për to do të ashesin edhe babën e vetë. Po, për ditët pokalojnë, ne duhet të shpejtojmë disi. Nuk kemi pse të ngutemi. Ai Beogradit na sinjalizon para se të filloj gjykimi. E ne pastaj duhet të veprojmë shpejt. Bashkim, unë Bajrami nuk e kuptova ç'është ajo procedura e shkurtër. Procedura e shkurtër është diçka si gjyqi ushtarak, dhe nuk kemi kohë fare të reagojmë. Por unë nuk i besoj kësaj. Nuk e lën këta pa i dhënë publicitet të madh këtij gjykimi. Telefoni, Haxha Bajram. Urdhëroj zotë avokat. Po? Kështë e mundur. Po. Qka pas ka ndodhur? Po në tret Bajramit në zyret e ajë. Pse? Ndërëm, Bislimin e kam vranë në burg. Aaaa!